Oh, mirë dita në qoftë. A keni mujtë? Ciao. Po qysh të kaloni, qysh po shkoni? Mirë. Hajde mirë koshi. A është po du me pyet diçka? Urnoni. Kove fundit pe ndëgjuar një fjalë shumë të shpesh, fusnot, për Kosovën. A pe kupton çka është kjo fjalë? Vallohi ju bash mirë edhe herë në mujtë më mal. Fusnota, fusnot. Fusnota? Fusnota, fusnota. Fusnota. Ish marrë ti. Po shë zotën. Miro puna, miro.